Baba që kanë pas biznise, ndërtime, sene, po të kalzojën e sëri kisha poni, kisha miliona ti silë në për Kosovë. Shumë me Bob, ta shti Bobën së në zgjetë, ka qëllu Boba përës, i fjesht. I fjesht? I fjesht jemë, në ta shësine. Po, mërëm si Boba të dënë, mërëm si Boba për e vlotin e vetë është gjendje edhe jetën me dhonë. Ashtë ta. Qëre Bob? Kryësurje. Vish, kryësurje, shka është këna arnu me njere me fty. O, dhef shaftyre, dhef. Ma babës. Kona pi thun babës, a? Fjalla pi bjen, qëto se, ja, ja, nuk po thamë në ty, po... Tha shka babës të kur, fjallën shka ke këtë fjallën. Jo, frane, po, nuk është babë ftyra, ku nuk i ki 200.000 euro në shpi, shka po të vinë e ftyra? Mo, babës, mo, se unë një shumë që kanë, ka 200-300.000 euro, po të kanë dhe drejt, me ta asë qeni së në rejt. Mo, se të në verëzvi, që i është më zvet, na pile, krytë për pjetë, na pile, na, ku të shkujmë, nuk e unë që më krytë të poshtë në unë një koshë. Bob, pse po më qëtë me thonë se tri lujet lakna pasi kokër mishë i kina në shpi. Lakna torshi, lakna rasoj, lakna dzime, pa kokër mishë në shpi. Shka me bo të asha arritëm nga vicin, të dosh me prej në cufi. Ka një herë në foka zban, në cufi. Ljupa, tu mjën, a majtë më mirë që jo shtirë. Thonë të aprem, kërë këshurëm, borës. Nuk hezëlem, në kalil njëja, po qërë thuj një fjolë, edhe është të vërtit. Kur të mshelen të natyrë, së po marak se visë, prit për sobër se visë së po mirë. E që, po qëllin dyrët për jashtë një, shumë e po. Shumë, shumë, ka pa vit bërgjë mi hi për mu e me më finansu së jam konë këto. Me konë sëtë shumë. Shapos për ka po mirë, po të shkull ju, zanot ju. Kur gjoj ju, qëshme investu? Ata, a investuva, pëse be bom? Pëse be bom së një asëti një bom, këtë buk për mjusat? A më tha mu ke tek, tre mu i tek më ke lu, si kur ta disha, si ta disha që s'ko harpi asoj punë, qelma ka fiqkin, qelma ka fiqkin, qelma ta qela, a ta qela ka fiqkin, qësh do është e vetë? Ta qela, thohë, i marë pëntur, pa punoj shëvish për punëtur, s'po të punë. Tri herë më kështi me të nëru invirtorin, se thyshe, invirtorin mirë, ti nëre një shteri. Nuk, aty së konë fojnë jemë, unë i kam nejtë gotë të bëllë, po nuk heske, të ishin katonorë, të katonorë të aty u kejtë mashke, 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 zvike, ku shvike njerë, diko shvike, me i lukë ngoj gjithitë me gotë, ka fishi nuk, së është për neve, bëllë, ka fishi. Ata është Hajtë se i lanë ato borgjët e. Am thohë be bob, qelma një placë mërma me qëro drosa edhe kësi lamparije kësi sanë. Ta qela, për e thohë dhe ta qela. Bob. Qash mu i këm pagu qëro, një tup, një kupik drosa së në shikëte. Pak volë, kjo ko një ide e mirë, po pak volë kina hinë në këtë biznis. Nuk ko të shikët më kosh lamparine për shpija, bob. Po të kalëzoj. Nuk qëtë më kosh lamparije në përshpia. A mo përse se ka menagju mire, ka menagju. Së mund është më thonë. Ani be bo, për të qële si pibje si mi ti për men, po e vlatë ka. Ta është lafë për bojnë. O, ja, ja, së fëllër. A më thohë be bo, a po më qënë të marë zanot për ploka. Qëva të dusë të jemë, thash mërë, 6 mujë nejte,
s'është për mu. Ja, keramika, flloka, bob, s'është për mu. 6 muaj ditë më shkua aty me tesha, thuj ke bima ata, bima atë vegjel, bima bë mashinën, bima vastërvogën, bima... Në fakt, i zotnije. Bima ata, ja, nuk është, s'është për mu, ne isen ma zotnishi, ma ne punë ma se edhe s... A më thoa, bima se ki, njëfë shumë në nënkretorë në komunës, apo më shte aty kërë shumë një zvota, certifikatat. Vish piqat, vullë mi dhomë. Shtina aty, të në vend certifikatat, i shikon t'jullë shumë njerëzve në nështetësia dhe kësit kërërzimit, marrëm ka orë. Po me bërë, por e bërë, dhe shka mi rojt ikon mëmzurën, mëmzunën, 5 herë mëmzunën, i groha, ka i 20-30 herë i mersha për vulla apo stile për kësisana, shma ngullën e mërzunën, bërë, nuk, sësht, nuk, bërë, në Gjermani, po të kalzoj, qëta e kam posë onër gjithmonë, onër e kam posë Gjermanin edhe u krypunë, edhe më ka jetë marak dhe shka, më ka jetë marak se nuk i këna shelë një portal, po të kalzoj, me pa shelë një portal në ashtu. Ja, onë t'i paguva, ta bona gati kejt, po të kalzoj, ja që të mos mo, mo në gjallja me së më hynë hakë, mo se bobës më hynë hakë, pëse nema, po unë së nemi se t'kom i vladë. Onë t'i paguva kejt se më thohë e hazër, do t'mi bo kreti në reqa punë, ta dhash, s'dite me mina gjumë. Ja, nuk u banën subscribe, qëre po të kalzoj, kam plët shokë se kanë bo kanë shelë portale. Miliona t'i kanë bo me portale. Ata sytë, na i ka në banë. Po, u deshën mi bon, mi bon 450.000 subscribe, ba follow there, sa se sa në shatos. Ato, TikTok po bojnë pare, ta shqia po luj me gjifta, me sa s'ma shave, shune po tim, thore. Valla, që të vyti me mashele. Po ta qile, mërë, ti bleta 1.000 follow there, sa. Ti bleva, hajt nise, ti dalë shatë të palë, si si që më jam asë ti ma gorë, po ishë në e gore holki me ty, e loa, që me të bojnë. Më thore, qërë ma një faqë në Facebook, së është mirë edhe aty, edhe ato të provova. Qenë ma një kanal në YouTube, atë kujtuat pe që është pata që me bo kondën, këshë me bo hip, atë t'i shka, atë kujtuat të gjëlem. E ta qila kanalin, një vjetë, 20 subscribe, pa në unë një kojë, shumë të bo të shumë. Bom, kur nuk e ki të njësëm të melin, ej, shok të mi, shok të mi, kur e kanë... Ja, të melin, për tjede veç, për të melin kena. Vishë apove pi fa shpi e dullëm për më vjetëborë. Ani bob shako gojle për qyre në atë shpi. Shok të mi, bob, ka 13 vjesh i kanë posë ka 200-300.000 euro në bank se jo kanë bo familjarë të vetë, bobat të vetë jo kanë lona të. E fashë pësë pëthu i kanë bo vetë, ja, të të repim barkë në unë se kanë i spunë. Ti tonë jetën me drumë, me malë, me ljubë, me vishë, me sanë. Ani bob për kënarë në me njerë me ftyrë. O bob, unë nuk e di me shkaj një qupirës, për pora, asë njësë që në konë janë, bile u konë mëdë, kur të vetë këti kur së mash ki ki 4-5, a i ki këto fër veti, të shumë po, miri pas këmë. Ngo shka po të thamë, Bob, a din ku... Qështu këna arnu me gjohë, me tu, ka me... Këna posë gëzim, lumëtori, harmoni, tash, ju të natë mirat i një qupesh. Sko Bereshet këtu, në Kosovë sko Bereshet. A din ku është qëlimi jem, po të kalëzëri? Ha, kina i farë... Unë e kam pikë të ushët e kam të menume. Hajte, bom, shëshër zotit, vizën e mora, po t'ja there për Gjermani. Në me mujtë me shku, jo me punu të shqiptarët e me t'morë ka 4-5 mujtë, se shqiptarët e t'ja stopin rrë. Shqiptarët e rrasë sa krahë, po t'ka nëzëj. Po vishë me smutë. Ma t'zi si këtu në Kosovë janë atje në Gjermani. Qëre, me shku me punu të Gjermani, me hinja 4-5 mujtë punë. Po pijeni ti. Të Gjermoni, Bob, të Gjermoni një 4-5 muj e me të rrasë krangë pas 4-5 muj. Shkej, bjen në krangë në punë, ju gjëlem që bjen tjok, na... Ja për, smut, dishka ne invalid, ne dishka kishe e kam thuj komen, me shku mi ti zarë dokumentat me diba të ubë rak. Ah, Allah. E me tja... Këtë dojme ju këtë. E me tja... A? Këtë dojme. Po, e me tja rrasë ton jetën me hongër pensionin, une invalid, mus me prek punë, me dorë, vish më rrnu zëtë njështë. A që qëllime ki, qëtu më shku me gjallë më, bravo zëllë. I Gjermani t'jenë budon, ata i mështërën kjallaj. Po, se s'dikën ata. Ata lipë gjo... Me ditë manë jeshen, me ditë ata, s'këshin qelë fabrikë Mercedesit, BMWs, ta u ditë. Ata budalja. Lepër t'asha të, Gjermani u budon, Gjermani në mështërën me dy fjallë. Po. Ajë të besën. Kur t'ja ra se unë rakë invalid, e ta marë rogën e vik njena që nga shka po të thamë, Bob. Hajde, Bob. Qërë shka po të thamë? Hajde, knaqë. Pasha zotën. Halu mi Boba që t'ko. Si mus dvi verës, onë e shtu. Si mus dvi verës. Me BMW M5, shtu. Zhag për tokë veshë kash. A, që është i kina u... Profilin e guve. Po t'kallzoj, si mus dvi me BMW 80.000 euro verës, shtu, shta prema. Ja, s'lonë në shpehyq. Ja, nuk bëhisop. 80.000 BMW. Qashtu, 80.000 euro BMW. Shpijin e poshë, ma shpijin kina.
qashtu s'ko gollë. Telet mjerë, bje bje bje, edhe në gësha për të thamë, si më është njës te këtu, te këtu si më është rafësh, dan, kredit, a bërgj. Pa, pa kredit s'pohë, pa kredit s'pohë, më rëndësi me më po këta këtu, me BMW, erë djoli a Biba reaktorit, me 80,000 euro BMW, për 5 mujë se shkojnë Gjermani. Qashtu me t'i plasë, jo hasme, po dhe t'asha mirë. Qashtu, më rëndësi me t'po ata t'i më BMW, a në më pse ki pa duhe në s'ko gojle. A dhe pa shka? Në me ju të s'ko duhe në me vjërdë. Qashtu, po edhe t'i shka, bobës, vishë që to bëne. S'ko gojle pëse në ju të kur del, me t'prit kur tash me kërë, në kur t'i ish atë nullë, kur del nullë me të përqovë që se klas një dhe ngujsh këgojnë, se i kjesht ftyra. A din, kur të ta gjolljem, kej dungë të ati petimo, kryesurja kjerit. BMW-më. Nullë nga s'këgojnë pëse repallëm e pa dune. Kam i plas kushërit, mi gjallartë kam i plas. Qashtë një, qëtori i nullëtin e ka kojtë nullë. Qashtë një, qashtë një, qashtë një. Kënë t'ju bjen pika në zemër. Ja, bolle këna hongërt unën me Ford Caravan dreshje hongërt. Qashtë gjelan, se më rrënë më goti. Anë? Masë mërzit. Masë mërzit se kjo smet pi zotit ka mu po mirë. Po, atë këllëtit drejnë, si po mërzitne. Si po mërzitne që po shkëtë. Po po mërzitne që s'kom posë. E vletë, asë këtu se e kuna, s'po kom kohë qëj anime. Si për pora pjesë budollë që n'konë, pashkullë n'konë për kanë ditë shumë sene. Kanë thonë moshtin matë mirë, du është me qitë jashtë. E une... Klesha n'konë budollë, s'ka ditë sen për pora. Jo, për s'ka ditë. Ja, ja. Jo, pa të kanë ditë komunikejtë, për s'ka t'ka nërnuat. Pe para me nëj vetën, kur shkoj atje, o mujnë e parë, shka s'te baj 10,000 euro, t'i qesë shkot. Shkot. Po t'kallëzoj. Po gjelem, po se si qëdrëpsh në aeroport, ata të presin t'yën, vish t'yën të t'prit. E t'morin, qëjnë me pun, ja, ka punat, atje ka punat, atje t'paguhet, bom. Po. Atje t'paguhet. Po, këtu lëmit ishtë lëm, bosh, të lëm i bo t'punu ti. Që po t'kallëzoj drejt, që t'ka shku imri, në zvet. Ja për pa Bereshet, o bom, se sot se s'kam punu, për pa Bereshet. Po t'je, ja, këtu s'pë ka, pa t'i ho. Ja, ja, me ven. Me ven, e ki, me ven, ju mi boba dhe në unë, na që fare vladi kanë qitë këtë dy njo, për t'kallëzoj. Për t'kallëzoj. Gjithkusht s'ka, këse e vladi, po, shë me botash. Na këra posë në fokë që t'kina ty. Zulli jam i mirë, ah, ju mi boba që t'komërë. Hadë. Ja, këta është to. 80,000 franga, 80,000 euro. Ja, si i jemi. A? Nuk i jemi, që më gëmë. Ha. Gjoli, jam do shtë ati shka me të përësit, para se me shku, si kejt boba të moqë që shjem. Po dhe mus më ajnë rruga, mus më bëmë. Ja, më gëmë, Gjoli, më gëmë. Kur të më rrish në Gjermani, ha. A më unë të kam. Këshyri ata, Gjermani, shka të bojnë, bojnë edhe ti. Si ti posh ata të respektu ligjin, respektu edhe ti, Gjoli. Ishe ata, që s'po gjujnë bërlëgë, nësë gjuja s'ti, anite, ndash me hethë me përparu me fitu, a mërën vërështë. Po mu përshtatë shka pojnë ata me bërë? Përshtatë ju venit, përshtatë ju mentalitetit, përshtatë ju ligjit, shka të pojnë ata, bënë edhe ti. Semafora presin se na këtu i në mësu të kushën e të verdhën e... Jo, në rrëta në kushën të në herë, ja, në spresë. Ja, ja, gëmë se nuk bënë gjëllja. Isha ata, pa u koldrita e eshil, kur të nisën, nisër t'i mas tyne. Gjëllem, kur t'hish me nëjtë dyqanë, më s'kërë më shtynë si kur këtu. Këshëri, shka t'bojnë ata? Ata hinë me ranë, presin, prejtë edhe ti. Qështë të gjëllë? Po, po thu, shka t'bojnë Gjermant me bërë dhone, a? Po. Me bërë mi po a Gjermant t'u punu atje, shka me bërë dhone? Atë ka zënë boba. Ha. Bërë, i po e Gjermant t'u punu, t'u gjallu. Ti, vishë shka jo me një onë edhe këshëri, më si pinga, anite. Si mu pasko një hojërit, bobës ti. Kishe punu, kishe qalnu në vend tonën. Ka ardhë mullës. Sa pizni se ti përmena shti kom qilë. Sta ka mojtë, sta ka kojtë, sta ka mujtë. As njeta, as mene madhje konë gjithë. Kur s'ponën vend tonën, asa qesë më kime zonë vend. Hajt, bobës ti të një mërë. Qikaq. Ha.
Po paskon I hajri ti, kështë punu në vendonu. Po shpe në Gjermoni. Se Gjermoni bo dollo, he he, ata, me kumpira e kanë bo venin. Me kumpira, he, veç kumpira kanë hungur te kanë bo shtetin. Për ne në mësu që shtu hajtë. Së la ma di sistemë.